E dëgjova gruantime duke me tradhëtuar me dashnorin, e kur mbaroi më tha se, e dashur Gjedre, jam në një hallë vërtet të madh. Unë jam 26 vjeç dhe gruaja ime është një vit më e vogël. U martuam 2 vite më parë dhe jemi në tentativë për të bërë një fëmijë. Por një ditë prej ditësh, teksa bisedonim si do ja bënim, më tha troç. Tha se ishte lodhur dhe kishte filluar të mërzitej seksi me mua. Sipas saj, na ka kapur rutina në shtrat sepse bëjmë thuajse të njëjta gjëra. Dola sepse u mërzita nga ajo që dëgjova. Por rrugës, teksa mendohesha, vendosa të marr guximin dhe të provoj ta kënaq me gjëra të reja gruan time. Kur u ktheva, ishte hera e parë që dëgjoja gruan time të çmendej nga kënaqësia dhe të lëshonte pasthirrma aq erotike. Pasi kuptova se i kishte ardhur në shtëpinë tonë dashnori, u ndjeva shumë pak burr. Pasi mbaroi ajo natë, prita që gruaja të më thoshte vetë se çfarë kishte bërë, por në fakt nuk ndolli. Pas disa ditësh, më tha që ishte shtatëzën. Nuk di çfarë të bëj dhe dyshoj shumë që fëmia nuk është i imi.